Qafën i se nuk duham të mbes një pahije. Këto vargje i shkroi Agim Ramadani sa ishte gjallë. 19 vjet pas rënjes së tij në koshare, ato u recituan para të pranishmëve në Akademinë përkujtimore që u mbajt për nder të tij e të dy bashkëluftëtarëve në Teatrin Kombëtar. Në këtë përvjetor, Anton Quni, që luftoi në brigadën 138 të udhëhequr nga vet Agim Ramadani, tha se nuk ka shprehje që mund ta përshkruaj personalitetin e heroit. Tre kuqimtar strateg janë pak. Na duke si kur nuk e kanë fuqin për ta përshkruar madhështin e një shoku të luftës. E pas sakrificin e këtyre luftëtarve e të dëshmorve të tjerë si pas të pari të vendit Hashim Thaçit, Kosova nuk do të ishte kjo që është tani. Pikrisht, këti pari sakrificës, të pari luftës e ushtrisht e bërë të Kosovës, e bënë me koptim plot, emrin në të cilin poshën e u kjima në festim ditët e Shqipës. Ndërkaq për shefin e ekzekutivit, ngjarja e koshares është më unikja. Tani është i gjejmë sinonim, i gjejmë të unifikum, pikrisht në tre emra që i shohim këtu, e që nuk janë vetmit, por vërtet janë unik. Një porosi për udhëheqësit e vendit e pati e bie e dëshmorit Lorina Ramadani. Ne shpresojmë që ju si udhëheqës të shtetit dhe përgjegjës të amanetit të babaj tim dhe shumë prindërve anë këmë të Kosovës, do të bëni më të miren për të ruajtur aqek të dherdur. Kjo Akademi për kujtimori organizua nën patronatin e Kryeministrit Ramush Haradinaj dhe umbajt në kuadrë të manifestimit tradicional Ditët të Shqipës.